jemi shumë afër zgjedhjeve në Shqipëri. Pastori e përmendi pak më parë, është një frymarrje për një kohë shumë të shkurtër, por një frymarrje edhe për opozitën. Pse pat kështu si shpresë? Kuptohet që çdo popull sa herë ka zgjedhje, shpresa e secilit është për ndryshim, pra vota shkon atëherë kur lindë nevoja për ndryshim, për ndryshim pushtetesh, për përmirësim, për më mirë, për një perspektivë më të mirë. Amerikanët, si duket në mënyrë masive, pasi Trump përveç fitores në zgjedhje, ka një gjë shumë pozitive se ka rritur ndjeshëm votën popullore. Pra, ka një ndryshim edhe të kësaj presidence të ti, ndryshe nga hera e parë, votës popullore amerikanët. Pra, sepse ndryshim, ka një lloj ndryshimi në sistem në Amerikë, ti mund të kesh gjithë votën e popullit, pra si që ishte Hillary me Donald Trump, ajo kishte më shumë vota për gjithë popull, nga populli, por ndërkohë për kongresin i kishte humbur votat. Amerikanët, si që duket, prandaj dhe nuk mbështetën, nuk votuan Kamalën, për arsye se tek ajo nuk shikonin më ndryshim, për arsye të politikave të njëjta, ose le të themi bashkë fajtore me Biden në gjithë politikat, në gjithë ato që ka Amerika psoj një rënje vitet e fundit, kështu që Trumpi u pasi shpresë dhe edhe për ne konsiderohet si shpresë, sepse është një vërtet, është një rikthim historik edhe për Amerikën, por edhe dëshmon në atë që nëse je i qëndrushëm, nëse je konsistent, nëse je i vendosur në kauzat e tua, atëherë vjen edhe fitoria. Kështu që durimi, qëndrushmëria, besimi në kauzat e drejta, është ajo që duhet përcaktoj edhe fituesin. Edhe fituesin. Ndërkohë nga ana tjetër, po tanë shmë po ju pyes një tjetër pikë. Për pare se të ndalimi dhe te si do të ndikoj zgjedhja presidentit Trump, pa tjetër edhe tek situata e zotit Berisha. Kamala Harris do të kishte qenë gruaja e parë në krye të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, mendoni që ka qenë Amerika gati për të patur një grua, apo ende se ka një grua lidere në koncept flasë? Ju pyes ju, sepse ju jeni dhe vetë grua në politikë. Unë jam vetë grua dhe...